Do të flasim për një program të ri që i shtuar grilles programative, besoj në spotet që ne japim gjatë 24 orëve të transmetimit tonë, e keni kuptuar se është një ndër spotet më pëlqejnë shumë ndoshta për shkak të lojës që ofrohet aty dhe domethënies. Do të flasim për Bilardon e Denis Dyrnjaja. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, biseda me ju. Faleminderit. Edhe mirë se erdhe në MCN TV, në fakt një tjetër figurë mirë që i shtuar në stafit ton. Si e gjetë veten këtu Denis? Në fakt u gjetëm, nuk është se e gjeta vetë. Shumë mirë, si u gjetët? Asë nuk të gjetën, asë nuk e gjetën. Ndodhin këto, janë rastit e jetës që shënojnë atë rrugëtimin profesional. Kisha prej kohësh këtë projekt në kokën time. Natyrisht, jo gjithkush e kupton ashtu siç duhet dhe përfton ashtu siç duhet. Për fat mirë, Endri Meksi, që është edhe pronari i televizionit, ishte në të njëjtën frekuencë mendimi kur unë i propozova projektin edhe ndam me një herë aprovimin që po, do ta bëjmë këtë gjë edhe i hym bashkë me të se si do e organizojmë, si do e bëjmë që të nxjerrim diçka interesante. Të shofim se si do jetë në publik, ajo që ne kemi në përfiturimin tonë është okej, është një gjë e bukur e veçantë, nuk është një projekt i parë, ose i kopjuar diku tjetër, është gati autentik. Po mund të nëzbulosh diçka, duke qenë se është... Në bërë kurios dhe shumë. Po pra, pikërisht. S'kisha ndër mund të apresi se të shoke. Ju e keni si shtëpin të uaj këtë gjënë, edhe unë do e kemë si shtëpin time, po do e kemë të mbrëmis. Ju e keni të mëgjesit, unë e kemë të mbrëmis. Edhe mendoj që tëftoj njerës të cilët kanë qëfar thonë, dhe unë kam qëfar t'i pyes, pra... Qëfar mund të zbuloj për te... Kjo është shumë e rëndësishme. Për te klisheve, pra, për te formate dhe... Po them, televizionet, në përgjithësi media është bërë pak qokatare, do më thënë, duket gati-gati, si kur shkoj për vizita njëri tjetit, themi po të njëta gjëra, dhe pretendoj që te kaloj këtë gjë. Unë si natyr vetë jam që kërkuese, edhe për shkak profilit që kam pas për para, do më thënë, detyrimisht, jam qik më agresiv në kuptimin e... Pra nuk do t'i lesh rehat, nuk do knaqesh vetëm e përgjithë... Nuk është qështje zef-zef të leta quajmë kështu. Jo, në kuptimin e mirë të fjales e kam. Formatit t'i mundësi që të pyesesh për te këtyre standardeve që jemi mësuar të pyesim ose të bëd një kompromisi pa folur. Të gjithë e dim që në media shqiptare nuk është aqë lishë me biseda. Kërësisht, letë marim politikën, fjalla vjenë, po që nuk do jetë vetëm politikë të kunë. Politikanët janë shumë kompleksuar, janë komplet jashtë formatit të një politikani italian, francez, britanik ose gjerman. Ata mund të përballen me çdo lloj formatit televiziv, sepse një politikan që është vërtet politikan race, që është edhe i përgatitur për dialogun, për debatin, për përplasjen, për tezën, për antitezën, e këthen një përbali me një gazetar në përfitimin e vetë, dhe favorit vetë, që ofse është vërtet aji që duhet jetë. Për fatë keqë, ne s'kemi politikanë, ne kemi ca prerje hibridet të quditshme, që nuk e di pse merren me politikë dhe pse ne i zgjedhim ose i votojmë, sepse nuk janë fare në pritshmërit edhe, po them, atë formatin që duhet ketë mirë filli një politikanë, ose një ligjëbërës. Ose ligjë vënës. Si është menduar, do jetë programi për natëshëm, do jetë për indik njërë? Jo, është një program i prime time, pra i orës qëndrore të mbrëmjes të shtunave, në orë 21, duke parë që audiencat kërësisht anojnë nga programet të njashme me të si njashmit, pra... Ose e bukur kjo. Nuk e di pse është kjo trendi që fjallë vjenë, se s'po përmënd tani emra makinash, po në qëse blenë njëri një makinë, blenë dhe gjithë lagjat njëtën makinë. Që t'in gjajnë ati? Që bëjnë pastaj shumë makinat njashme, vetëm thjesht ndryshojnë gjyrat, ose disje dhe makinave. Kështë në këtë, po bëjnë një metaforë. E kuptoj. Për t'i dhe një kuptim. Kërësisht dhe bëjmë njëtat programe në gjithë televizionet, edhe me nduam që të bëjmë një gjë ndryshe, dhe pikërisht Bilardo besoj se të tjetë ndryshe. Në gjithë aspektet, edhe si format, edhe si koncept, edhe si bised, edhe si produkt televiziv, për të arrit një qëllim diku. Pse Bilardo? Dhe jo ping-pong, për shëmbull? Mund t'ishtë edhe sha. Pra, qëllimi nuk është loja. Jo, më përqenë shumë simbolika e zjedhur. Në fakt... Nëse është ajo që unë mendoj? Jo, është ajo që mendoj, po mirë fili fare, unë jam pak brez gold, pra jam mbi 25 vjeç, tani më, edhe ka qenë dikur një film me Tom Cruise,
kolona zanore e cilit është nga Eric Clapton dhe mua në rinin time të hershme më kishte ngelur në mendje, më pëlqente shumë ai filmi me Paul Newman, edhe ka qenë gjithmonë në subkonsciencën time, më ka shoqëruar gjithmonë ajo shija e filmit. Dhe një moment caktuar u ngjiz nostalgjia për filmin me bilardon si loj mendore, psikomendore, pra për të luajtur pak me këtë pjesën. Bilardo vetë ka spondin, ka falcon, ka ca goditja, si që është dhe spoti që ju po, e transmituar. Nëse mund të japim. Po, pra ka ca element të cilët në mënyrë paralele mund të shoqërojnë mendimin, pra janë si mendime që tjetrin mund të kapësh në gjitha dimensionet, pra edhe me pak spond, edhe me pak mua më pëlqen shumë loja bilardos. Është pak intriguese. Është pak intriguese. Pra, po ta shohësh këtë vështrimin që unë besoj se le të trajtojmë njëri tjetrin me ti për shkak konfidencës se jemi edhe ka qafë me poltronet, pra me koltuqet. Ka një konfidencë shumë interesante edhe nuk është ajo ose ai niveli vulgar që ne jemi mësuar që ta shohim bilardon nëpër lagje, pra ca bira ca qofte edhe një bilardo. Është çik ndryshe, është pak bilardo, shumë verë dhe shumë mendime. Sa e bukur, shumë e bukur kjo. Ke menduar për të ftuarin e parë? Për para kësaj, do jetë panel, apo do jesh ball për ball, apo vetëm për vetëm me të ftuarin? Formati pranon që ti jesh edhe 8-8, pra me një të ftuar, po mund të jenë edhe ti dhe dy të ftuar. Ah, okay. Nuk e ka menduar akoma se si do jetë prezenca e misionit parë. Natyrisht, po mund të ketë për shembull në atë, si më thënë, para përfytyrimin tim, mund të jenë të ftuar edhe dy vëllezër. Për shembull mund të jetë i ftuar Edi Rama kundër Olsi Ramës. Po themi një variant, e kupton? Sigurisht që ata do të duan që të... Do ishte shumë interesant. Të ishin përballë njëri tjetrit. Dhe mua do më pëlqente ti ballafaqoja dy karaktere të ndryshme, të një kryeministri dhe të një vllaj që e ka vllajin kryeministër, po që përflitet për shembull se herë është në lojën e kryeministrit, po ndërkohë mund të ketë një jetë krejtësisht private që nuk i përfshihet fare në këtë pjesën. Pra, intrigimi për të zbuluar disa të vërteta rreth atyre që janë mistike, po që janë dhe shumë të përfolura, por të pabazuara në realitete. Pra, le të gërvishtim realitetet për të kuptuar realitetet, është qëllimi i bisedës. Meqë u pyeta do jetë, po do jetë edhe 8-8, pra, unë dhe dikush i sfiduar në bisedë, i sfiduar në thojse, se nuk do bëjmë, sigurisht nuk do vim deri te pjesa që do zgjemi me stekat e bilardos. E kuptoj. Ndërkohë mund të zbuloj. Po, pak shpejt për mëngjes. Je shumë mirë, jo, na duhet rritje në mëngjes që ti zgjemi. Përkundrazi ne po dëgjojmë me shumë kënaqësi. Nëse mund të na zbulosh ndonjë detaj nga studioja, do të thot, për shembull, do të shkoj imagjinata deri aty sa që ti jetë e improvisuar si një tavolin bilardoje, por nëpër masa më të vogla? Jo, apo është një tavolin bilardoje. Është e vërtet kjo? Po. E për masat reale të një bilardo. Po do duhet bilardo. Ose do duhet bilardo reale. Nëse më pas ka gënjur intuita. Nuk do luhet një bilardo intensive si një gar, po ndoshta kush e ka dhe do jenë edhe të gjithë një goditje, një pyetje ndoshta. Do jenë të gjithë elementet e bilardo. E di pse të pyes, kur të kemi ndonjëherë kohë të lirë, kjo është ideja. Ne mund të luajmë bilardo, po jemi të ftuar që të pimë verë, të luajmë bilardo edhe për çefin tonë. Edhe verën e sjellim vet. Nuk e di se sa Endri do na lëri radhë sepse ai është i fiksuar pas bilardos për veten. Po mirë, ne do na mësoj Endri. Do detyrojmë atë që ta presi ai neve në këto raste, aq më shumë kur bëhet fjalë për gjinin shumë të respektueshme që unë e kam edhe të admirueshme siç është gjinia femërore. Faleminderit shumë. Pra është e gjitha një tavolinë bilardoje ku do të zhvillojmë biseda. Po, është një studio ku kryesisht njerëzit ftohen për bilardo, por jo se do të jetë me ndryshim të ulët. Luajmë bilardo. Për të përshtatur ndoshta. Nuk doja që ti zbulosh elementet. Ja zbulova të gjitha. Po pra. Po zbuloj një element tjetër, është edhe se po shoh tryezën ku jam ku është monitori përballë, është edhe tavolina e dealit, ose marveshjes, dhe ta quajmë kështu. Dealit të pokerit e ke fjallën? No, do ullet dikush që është një personazh dhe aty pasaj do vendoset për balë disa pyetjeve, për shumëll për qëfar aji ose ajo, do hishte dorë nëse. Nëse, interesante. Le të pyesim për kështu. Pra, për ta vendosë për balë disa sfidave, me cilat njëri unë ndoshta mund mos e ketë menduar në një moment të caktuar. Po. Që do ketë disa elementë të tillë që do t'a bëjmë
goxha intrigues, besoj unë. Sa minuta e ke menduar programin? Po le të themi 1 orë 30 minuta, 90 minuta. Super, është shumë mirë. Duke menduar që do ke dhe reklam, mos jetë një emision i gjatë, që s'mbaron dhe që s'mbaron. Me ne e kemë duket. Jo, nuk... Se ne jemi 3 orë. Nuk e kam 3 orë. Nuk i kisha parasysh fare. Nuk i kisha parasysh. Një datë afërt mund ta kemi Denis? Apo ende... Jemi duke punuar që ta kemi sa më të afër datën, por nuk mund të them dot se sa afër është data. Mirë, gjithsesi do ketë një promo tjetër për të njoftuar pastaj datën e fillimit, dhe është krejt normale. Po, emisionet zakonisht kur fillojnë, pastaj... Pra, emisionet kur fillojnë, qoftë se bën një emision, nuk ka nevojë edhe për promo. Dhe ta themi kështu. Pra, qoftë se është një emision që vërtet meriton që të quhet emision, nuk ka nevojë për promo. Sepse... Çdo emision tjetër pastaj që ka nevojë për... Po, është emision tjetër që ka nevojë për paterica, le të themi që është emision në fokusin tim televiziv, siç e konceptoi unë televizion. Mund të bëjmë mos presim një promo tjetër, po direkt sa jo, mund të bëjmë promo, nuk është e prerë me thik, po mendoj që nëse ke arritë qëllimin për cilin ti ke vendosur si ta bësh këtë emision, po them reklama më e mirë është vetë produkti. Filloje. Edhe je në rregull. Shumë faleminderit Denis. Ishte kënaqësi. Mirë se ke ardhur në skuadrën e MCN, me kënaqësi shumë të madhe dhe jemi duke pritur bilardon tënde në ekran dhe pastaj pse jo për të shijuar edhe në një moment të caktuar se më duket do t'i kemi shtëpit ngjitur në atë. Flas për shtëpit tona të dyta. Do shkojmë do vim si për vitri, që hanim baklavat te njëri tjetri brenda gjysmë ore. Po ne me verë do ta bëjmë këtë gjë, për t'i dhënë një çiklas. Faleminderit dhe shumë suksese. Edhe juve shumë suksese, kënaqësi që bisedova me ju. Faleminderit për ftesën. Faleminderit.